Skënderbeu do të përballet sot kundër Neftçi Baku në takimin e kthimit për raundin e dytë kualifikues të UEFA Champions League. Pas barazimit 0-0 në ndeshjen e parë, tekniku Josa ka vendosur ta bëjë skuadrën më sulmuese për të kërkuar kualifikimin, por pa haruar të jetë e vëmendshme në prapavi për të mos i dhënë mundësi kundërshtarit, i cili sipas tij mbetet një ekip shumë i fortë. Është skuadër rrezikshme. Rezultati 0-0 përsëri nuk na bën me favorit, por na jep shumë optimizëm për të zhvilluar lojën tonë dhe për të arritur qëllimet tona. Për kapitenin e shkëmbit të dy skuadrat ka mundësi të barabarta kualifikimin, ndërsa favori vetëm i Skënderbeut është i luan në fushën e tij përpara tifozëve të zjarrt. Ne jemi njësoj favorit sa ç'është dhe ekipi Neftçit, por ne do të luajmë në Korçë, do të kemi afër tifozët tanë, do të luajmë në fushën tonë dhe ndoshta mendoj që vetëm kjo është plusi më tepër që mund të kemi në krahasim me Neftçi. Garanti tekniku i Neftçit ka provokuar duke thënë se nuk e diskuton fitoren dhe është gati të jap dorë gjën nëse deli humbur nga Korça. Tashmë ne e njohim shumë mirë skuadrën tuaj. Në ndeshjen e parë Skënderbeu bëri një lojë të rrezikshme në mbrojtje dhe ne nuk shfrytëzuam disa raste. Nëse i trembem Skënderbeut, e vetmja gjë që i trembem është Zoti. Nëse do të kënaqesha me një barazim 1-1 apo 2-2, pas kësaj konference do të kërkoj vetëm fitoren. Nëse do të humbas, do t'jap dorëheqjen. Unë jam profesionist dhe i mbaj premtimet. Takimi do të zhvillohet në orën 20 dhe do të drejtohet nga një treshe arbitrash polak. Shoqërinë ndërkombëtare të basteve favorizojnë Neftçin për këtë ndeshje ku një fitore azerve kuotohet me koeficientin 1.85, ndërsa ajo e korçarëve 3.9.